Qeveria përcakton procedurën që ndiqet për vlerësimin dhe ekzekutimin e vendimeve përfundimtare për kompensimin e pronës. Sipas vendimit të miratuar së fundmi, ATP-ja për efekt të kompensimit dhe të ekzekutimit të vendimeve përfundimtare që ka njohur të drejtën e kthimit dhe kompensimit të pronës, kur nuk ka ndryshuar zëri kadastral, vlerëson financiarisht vendimet duke u bazuar në vlerat e përcaktuara në hartën e vlerës, sipas rregullave të mposhtme. Llogaritet vlera e pronës së njohur për kompensim, duke u bazuar në zërin kadastral që ka pasur prona në kohën e shpronësimit. Llogaritet vlera e pronës së kthyer të kompensuar fizikisht apo të përfituar në një nga mënyrat e tjera sipas ligjeve që kanë rregulluar çështjen e kthimit dhe kompensimit të pronave. Vlera e pronës së kthyer llogaritet si diferencë që rezulton ndërmjet vlerës së saj sipas zërit kadastral aktual dhe vlerës së kësaj prone sipas zërit kadastral në kohën e shpronësimit. Në rastet kur vlera e pronës së kthyer është më e madhe se sa vlera e pronës së njohur për kompensim, vlerësimi financiar i vendimit përfundimtar që ka njohur të drejtën e kthimit dhe kompensimit të pronës është i barabartë me 0 lekë dhe subjekti i shpronësuar konsiderohet i kompensuar. Vendimi përcakton se ATP-ja për efekt të kompensimit dhe të ekzekutimit të vendimeve përfundimtare që ka njohur vetëm të drejtën për kompensim, vlerëson financiarisht vendimet, kur nuk ka ndryshuar zëri kadastral i pronës së njohur për kompensim, vlera e pronës llogaritet duke u bazuar në zërin kadastral që ka pasur prona në kohën e shpronësimit. Kur ka ndryshuar zëri kadastral i pronës së njohur për kompensim, vlera e pronës llogaritet duke u bazuar në zërin kadastral aktual. Subjekti i shpronësuar kompensohet në masën 10% të vlerës së pronës sipas zërit kadastral aktual. Zëri kadastral i kohës së shpronësimit të pronës përcaktohet duke u bazuar në dokumentacionin ligjor, të administruar në dosje ose në mungesë të këtij të fundit, përdoret harta e kohës së shpronësimit dhe në mungesë të saj, harta që është më e afërt me kohën e shpronësimit. Në rastet kur është objektivisht e pamundur për përcaktimin e zërit kadastral, vendimi i kompensimit vlerësohet financiarisht me çmimin minimal të përcaktuar në hartën e vlerës për atë zonë kadastrale.